Gjykata e Prizrenit ka dhënë masën e sigurisë për Dibran Hoxha, i cili akuzohet për vrasjen e 31 vjeçarit nga Kuksi Visar Çengu dhe plagosjen e shokut të tij Rufgen Shehu. Gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë duke lënë në burg për 30 ditë Hoxhain dhe 5 persona të tjerë, të cilët ishin të punësuar në lokalin ku ndodhi konflikti me të rinjt nga Kuksi. Në burg kanë mbetur Arben Vezaj, Burim Mazreku, Jesmir Badalli, Kujtim Gashi dhe Enver Amrallahi. Ndaj Dibran Hoxha, i njohur ndryshe si Kobra, rëndojnë akuzat për veprat penale vrasje e rond, armbatje pa leje dhe manipulim me prova. Ndërkohë, e njëjta masë është kërkuar edhe për 5 persona të tjerë, të cilët ishin të punësuar. Shkaku i konfliktit që solli vrasjen e Visar Çengut mësohet të ketë qenë fatura prej 400 eurosh me të cilën të rinjt nga Kuksi nuk ishin pajtuar. Brenda lokalit Cobra City ka nisur përplasja fizike me tre të rinjve që kishin ardhur në Prizren nga Kuksi për të festuar, pasi kanë dalë nga lokali gjatë tentativës për t'u larguar me automjetin e tyre. Drejt të rinjve është qelluar me armëzjarrin nga pronari i objektit Dibran Hoxhaj. Për pasoj, Visar Çengu ka ndëruar jetë gjatë rrugës për t'u dërguar në spitalin e Kuksit, ndërsa shoku i tij, Rufgen Shehu, është dërguar më pas në spitalin e traumës në Tiranë ku paraqitet në gjendje të qëndrueshme shëndetësore.